shkua nga sala 3000 veta, u kërcye, u vlerësua jashtëzakonisht. Kjo është satisfakcioni i madh i pa varësisht gazetarët se bërë arretin më djerë se shduhet, po ku jere ti pjesë, ku është e bëjkeri. Unë jam i bindur që po të kishtë një kompozim tipi Talavat Turbo Folk, do shqyë i sala farë, do dije. Jo, tani. Jam 100% i bindur. Jo, po të shkojmë me këtë loj, po shkojmë me këtë loj argumentimi, po jo. Ne duhet bëjmë atë që i përqenë njerëzë, a të bëjmë festivali, ta këthe me Talavat, do kemi më rëgjit i bënda. Kjo është para gjëki. Ta argumentojë dhe në fund. Po, ja ta, dy gjojnë profesor Zhani edhe Milaimi pas taj për para se të shkojnë publicitet. Po mirë më mirë, dakor, Milaimi, po në kene këtu një, të thejnë dhe një lafe. Jo pra, duha të mbarojmë. Se duha të justifikoj vetën tonë, në parimin tonë, që është parimi që juria merë për bazë edhe shirë një publiku. Duhet as duhet? Duhet të marrë. Në gjithë botën e merë. Në them që duhet të marrë. Ndryshe nuk është juri. Shtu i bie me logjikë. Sepse juria prandaj është një juri që mos ndikohet nga britmat mbrapa. Sa atëherë kthehet në një pasqyrë, një reflektim, një reflektim të sallës. Po se kush na solli ne aty rreth pa, nuk na solli këtu.